thirrjen e përbashkët të cilët si duket sot ju shkojnë në vesh të shurdhër zyrtarëve të ZRE-s. Thirrja e qytetarëve të Republikës Kosovës le dëgjohet fillimisht nga ky shesh, nga sheshi Zahir Pajaziti, dhe ajo thirrje është asnjë cent më shumë, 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 asnjë cent më shumë. Sot në mënyrë arbitrare, në mënyrë jo legjitime, në mënyrë të njëanshme, bordi skandaloz i zyrës së rregullatorit për energji vendosi në emrin e qytetarëve të Republikës Kosovës pa i pyetur dhe pa i marrë konsiderat komentet e tyre. Ata sot nuk e përfaqësojnë dhe nuk janë atje për ta rregulluar aspektin energjetik në Kosovë, por janë atje për ta dëmtuar edhe më tutje standardin e qytetarëve të kësaj republike. Edhe njëherë nga sheshi Zahir Pajaziti ne ja qojmë një selam që këta qytetarë që janë sot këtu, ata që ishin me datën 5 prill dhe shumë mirat të tjerë, qindra mirat të tjerë e kanë dhënë përgjigjen dhe përgjigja e tyre është e qartë. Asnjë cent më shumë. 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 Nuk ju mjaftoi rritja 126% e tarifës së lartë. Nuk ju mjaftoi as kur I treguam që jemi populli më I varfër në rajon dhe Evropë. Nuk po ju mjafton as komentet dhe as alternativat të cilat ne ja dhamë. A e dini çka na thanë? Thanë ju nuk ju përgjigjet thirrjes. Na I kërkuam debat publik, në cilin do medium, në cilin do ditë, në cilin do datë, në cilin do orë. Ata nuk thujnë kur përgjigje. Bile edhe e Mojlin e gabun kër e dërgun kërkesën për pjesëmarrje. Kjo është ZRE-ja dashur në meq. Këta janë institucionet të cilat I përfaqësojnë interesat të qytetarëve kësaj republike. Fatkeqësisht, zoni I datës 5 prill nuk ju mjaftoi. Siç duket, ky zonë sot prap nuk ju mjaftoi. Por ta kenë të qartë një gjë, që me çfarë do zoni që do të kërkojnë ata qytetarët e kësaj republike do t'ju përgjigjen, sepse ne jemi bashkë, ne jemi një zonë, asnjë cent më shumë, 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 asnjë cent më shumë. Lufta vetë sa ka fillu, po e flas në kuptimin simbolik, mos ke shkuptohemi nga fjala luftë. Sepse nuk po luftojmë kundër asnjë armiku, por po luftojmë me njerëzit tonë, me njerëzit e kësaj republike të cilën e kemi ndërtuar me gjatë. Jemi këtu para Zahir Pajazitit, jemi këtu para sheshit historik, njeriu I cili e dha besën dhe fjalën dhe dha jetën. E çka po vojna sot? Qytetarëve të këtij vendi, qytetarëve të varfër këtij vendi, po dojmë edhe pak mja vështirësu jetën. E vallahi e billahi ju, qytetarët kanë vendosur, thirrja është e përbashkët, zoni qytetar nuk ka me qenë kur më I lartë. Asnjë cent më shumë, asnjë cent më shumë, asnjë cent më shumë, asnjë cent më shumë. Pas kësaj, ekspertët e grupit kanë filluar përgatitjen edhe të padis. Natyrisht ne do të ndjekim edhe rrugë ligjore, por derisa ZRE të tërhiqet nga ky vendim skandaloz, më duhet ju them që fatkeqësisht ZRE-s ne do të grumbullohemi përsëri e përsëri e përsëri. Nëse është nevoja, do të bllokojmë çdo rrugë e çdo shesh deri në momentin e fundit, sepse qëllimi është I qartë, sepse qytetarët janë qartë, sepse përgjigja është e qartë. Asnjë cent më shumë. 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 Bashkë prej këtij sheshi, ju ftoj gjithëve që të marshojmë në drejtim të zyreve të ZRE-s,
të cilët tashmë janë mbyllur në llomat e tyre të fshehta. Nuk ju përgjigjen as gazetarëve se sa është përqindja e rritjes së tarifës së energjisë. Por ne do të shkojmë bashkarisht para zyrës së zëres. Do të kërkojmë në mënyrë të drejtë, të qetë, si asnjëherë më parë, të kërkojmë në mënyrë dinjitoze dhe t'u themi edhe para zyrëve të tyre që kërkesa jonë është e qartë, as një cent më shumë. E ftoj Aliun për pak shkurt t'ja tregoj se në cilën pjesë dhe ka do të shkoj mashit qytetarëve. As një cent më shumë. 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 Ata sot kanë vendosur në mënyrë arbitrare, po ky shtet ka qytetar dhe ka institucione. Ne do të vazhdojmë tek zërej. Atje do t'ju themi që ju keni heqë dorë nga mbrojtja e publikës dhe republikës. Dhe nga këtu dhe nga atje do të kërkojmë dorëheqjen e tyre, që në vend tyre të vinë njerëz që mbrojnë publikën dhe republikën. E ne kërkesën tonë, padin tonë do ta drejtojmë në gjykatën themelore në Prishtinë, sepse kjo republik ka institucione, që mbrojnë publikën dhe republikën. Ne besojmë që ajo vendim që ata sot mënyrë tinzare e kanë nxjerrë dhe nuk e kanë publiku dhe nuk kanë tregu sa do t'jetë ngritja e çmimit të energjisë, do t'ju mbetet në sirtar, sepse gjykata themelore në Prishtinë do të vendosë masën e sigurisë, do t'u ale atë vendim në sirtar, sepse ai vendim është i paligjshëm dhe nuk do ta lejojmë jetësimin atë vendimi. Nga këtu vazhdojmë tek zërej dhe në ditën e martë kur ta deponojmë padin në gjykatën themelore në Prishtinë, do t'ju njoftojmë për protestën e radhës dhe protesta e radhës do t'jetë protestë e pandalshme derisa gjykata të vendosë për masën e sigurisë dhe derisa zërej dhe institucionet t'i përgjigjen publikës dhe republikës. Me thirrjen asnjë cent më shumë vazhdojmë tek zërej. Besa, besën e kem dhone, asnjë cent më shumë s'kem ja u dhone. Besa, besën e kem dhone, asnjë cent më shumë s'kem ja u dhone. Atëherë vazhdojmë tek zërej. Kthehemi dhe vazhdojmë tek zërej. Asnjë cent më shumë, asnjë cent më shumë. Asnjë cent më shumë. E ani bashkëri, bashkë. Dhe nuk do të mund marrë vendime dëmshme ata. Nuk do t'i lejojmë. Ata mundën me qitë sot në shkrime. Mundën me bo çfarë duan. Por qytetari nuk ka me të liru. Besën e kem dhone, asnjë cent më shumë s'kem e dhone. Asnjë cent më shumë, asnjë cent më shumë. Nuk kemi bën komod, nuk kemi bën komod, nuk kemi.
jemi përpara dyrës e cila tash vlerësoj këtë vendim të cilin e ka marrë. Ose rreja, për na dëgjoni ajo. Këtu jemi poshtë. Shyrje sa njerëzit janë. Ju sigurojmë që ke më bodhe më shumë. Ke më bodhe shumë më shumë. Kështu që sa nuk është vonë. Është mirë që ta mos ta merrni atë vendim të dëmshëm. Ta anuloni. Sepse ne qytetarët nuk kemi më mujt me jetu normalisht. Andaj po ju bëjmë thirrje, se njerëz që jeni tonët, se njerëz të cilët ju kemi punësuar aty, mos merrni vendime të dëmshme, sepse ne nuk do të mund t'ju paguajmë as juve, sepse i keni ato pagat të shumë të vajme që i merrni prej nesh. Jo dhe të gjithë të tjerë. As një cent më shumë, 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 as një cent më shumë. Arsyeja e tyne është që sharake edhe një mashtrim i radhës. Thojnë gjoja po investojmë dhe po shpenzojmë. Të dashur qytetar, ne jemi 700.000, rreth 700.000 konsumator. Tarifa fikse e kecit është për investime. Prandaj 700.000 konsumator paguajnë mesatarisht nga 2,5 për tarifën fikse që i bjen në muaj 1.750.000 euro e në vit 21 milion euro. Cilat janë investimet të mëdha të kecit, do të na i tregon këtu. Derisa shohim rrymë të dëmt, tela të rrëzuar dhe shohim ndërprerje të pafund. Pra, Korporata Energjetike e Kosovës, punëtorët e Kekut, prodhojnë, rrezikojnë jetën e tyre për me i bo keci milionat. Jemi të papajtum me ta. Ne e prodhojmë rrymen, kurse ata ne shesin neve. Prandaj kërkojmë nga këtu që distribucionit t'i kthehet Kekut, t'i kthehet publikës dhe republikës. As një cent ma shumë, as një cent ma shumë, as një cent ma shumë, as një cent ma shumë. Ju faleminderit shumë që sot jeni bërë bashkë me ne. E di që edhe ju jeni poshtë të shqetësuar sot se cili prej nesh. Ne ju sigurojmë një gjë. Aktivizmi jo nuk do të ndalet këtu. Ne do të vazhdojmë me kundërshimet tona, me protestat tona, dhe do t'i bëjmë me dije se cilit vendimarrës, se nuk mund të vendosin në dëmin ton, pa na pyet neve, sepse ne jemi ata të cilët e mbajnë këtë shtet, jenë taksa pagues. Kështu që